23-a, prej dobive, enahu subhanahu dhekara munadharat Ibrahim li ebihi wa kaumihi wa galebetihi lahum bil hujjeti. Allahu Gjellola ka të reguë polemikat e Ibrahimit me popullin e vetë dhe babën e vetë. Ibrahimi. Dhe ka të reguë se i ka mujtë ata, i ka fitue, i ka sfidue, i ka mposht me argument. Ska, a i dopt ka qenë, në zjarë kanë hudhë, zjarë sa kodra kanë hudhë. Mirë, po me argument i ka fitue. Që fitoria është me argument, jo me fuqi. Shkon të Allahu me Islam, ki qëtëri shkon me kufër. Cëli fiton të Zoti, a që ka shkue me iman. Andaj Ibrahimi ka fitue. Edhe pse realitet të ata është dukë si humbës, se e kanë përzon, e kanë shtinë zjarë, e kanë zjerë prej vendit dhe është mendu se ka fitue. Allahu thotë ata janë mashtrue, e kanë përzon Ibrahimin. Mirë po Allahu te bareke ve teala e ka lavdru Ibrahimin me çka? Ka qeni fort, me muskuj, ja, i bukur, që shdo të vjene shembuli Jusufit, se cila është ma e mira bukuria apo dituria, dhe që i ka silë pasoja bukuria Jusufit. Ibrahimin e ka lëvdruve me qka? Me dije, ka dhënë Allahu Gjelluala, wa tilke hujgjetuna atajnaha Ibrahim ala kaume. Kjo është argumenti jonë që i e kena dhënë Ibrahimit kundër popullit vetë. Nërfa'u derajatin men nësha'u inna rabbeke halimun, inna rabbeke hakimun alim. Ka thonë, në kështu ingrit mi kandojna për robëve tonë. Me qka ingrit na? Me hujgje, me argument. Argumentit qka është? Dije. Ka thonë, Zaid ibn Eslem, radhiallahu anë, që kipin nga merit alai salatu selam, në komentin ajetit, nërfa'u derajatin men nësha'u bi ilmi l'hujgje. Ka thonë, komentin ajetit, ingrisim dhe ingritim në pozitat të larta robërit të cilat ne dëshirojmë për e tyre, me qka? Me dijen e argumentit. Me dijen e argumentit. Ibrahimi ka fitua ta me dije. Kjo është e 23.